Një herë e një kohë, jetonin një mbret dhe një mbretëresh. Të dy ishin të rinj dhe të bukur. Një ditë dimri, ndërsa bora po binte nga qielli pafund me fjolla të mëdha, mbretëresha qepte pranë një dritare me një prag të zi. Dhe teksa qepte dhe shikonte flokët e borës duke valzuar për jashta, ajo shpoi gishtin me gjilpër. 3 pika të mëdha gjaku ranë në tapetin e pashkelur të borës. Dhe për shkak se pikat e kuqe dukeshin kaq të bukura në borën e bardhë, mbretëresha tha me vete: Do të jepja gjithçka për të pasur një vajzë me fytyrë të bardhë si bora, me buzë të kuqe si gjaku dhe me flokë të zinj. Pas një kohe të shkurtër, mbretëresha lindi një vajzë që dukej pikërisht ashtu siç kishte dashur. Kishte një fytyrë të bardhë si bora, një buzë të kuqe si gjaku dhe flokë të zinj. Dhe prindrit e saj e quanin Borobardh. Mbretëresha vdiq me një herë pas kësaj dhe një vit më vonë, mbreti u martua përsëri. Mbretëresha e re ishte shumë e bukur, por edhe shumë krenare. Ajo nuk do të lejonte askënd të ishte më e bukur se ajo. Mbretëresha kishte një pasqyrë magjike dhe sa herë që shikonte e pyeste: Pasqyrë o pasqyrë, më thuaj tani, kush është më e bukura në mbretëri? Ju dëgjova, zonja ime. Ju jeni më e bukura në mbretëri. Mbretëresha do të buzëqeshte me kënaqësi sepse e dinte që pasqyra fliste vetëm të vërtetën. Por Borobardha po bëhej gjithnjë më e bukur çdo ditë që kalonte, tamam si një rrezë dielli. Dhe një ditë, mbretëresha e pyeti pasqyrën: Pasqyra ime, më thuaj ti, kush është më e bukura në mbretëri? Zonja ime, ju jeni më e bukura si një ditë me diell. Por tani Borobardha është më e bukura nga të gjitha. Me të dëgjuar këto fjalë, mbretëresha u mbush me inat dhe nuk mund të gjente qetësi ditë e natë. Më në fund, ajo thiri një shërbëtor besnik dhe urdhëroi: Merre Borobardhën, çoje diku larg në pyllin e errët dhe bëje të zhduket për gjithmonë. Nuk e turoj dot ta kem përpara syve të mi. Shërbëtori e çoi Borobardhën në një pyll të madh në periferi të mbretërisë dhe e la në fatin e saj në mes të pyllit. Megjithatë, shërbëtori i erdhi keq dhe i dha asaj këtë këshill: Ik dhe fshiu, vajzë e dashur, qëndro larg kafshëve të egra dhe çdo rreziku që gjendet në pyll. Shërbëtori u largua dhe fëmia e gjor mbeti vetëm në pyllin e pafund. Ajo shikoi morinë e pemëve dhe gjethet, hijet e çuditshme të cilat mbulonin tokën dhe, nga që ishte e friksuar, filloi të vraponte aq shpejt sa mund t'i mbanin këmbët. Ajo vrapoi për një kohë të gjatë derisa arriti në një shtëpi të vogël shumë të çuditshme ku hyri për të pushuar. Në shtëpi, të gjitha objektet ishin aq të vogla dhe delikate, sa që ishte kënaqësi t'i shikoje. Në një tavolinë të mbuluar me një mbulesë të bardhë, kishte 7 pjata të vogla dhe pranë çdo pjate kishte një lugë të vogël, një pirun të vogël dhe një filxhan të vogël argjendi. 7 shtretër të vegjël me çarshaf të bardhë si bora ishin vendosur në anën e një muri. Meqense ishte shumë e uritur dhe etur, Borobardha mori një kafshat të vogël nga çdo pjatë, hëngri disa thërime nga çdo fetë buke dhe piu një glënjk nga çdo filxhan, sepse nuk donte të hante të gjithë ushqimin. Duke u ndjerë shumë e lodhur, Borobardha u përpoq të flinte, por asnjë nga shtretrit nuk ishte mjaftueshëm i madh për të. Njëri ishte shumë i gjatë, tjetri shumë i shkurtër dhe vetëm krevati i fundit dukej se i përshtatej asaj. Borobardha u shtri në shtrat dhe e zuri gjume. Tu ersua, të zotët e shtëpisë u kthyen. Ata ishin 7 xhuxhët që dikur gërmonin për arë dhe metale të tjera thellë brenda maleve. Ata ndezën 7 qirinj dhe kur u afruan kuptuan se në shtëpinë e tyre kishte qenë një i huaj. Kush është ulur në karrigën time? Kush ka ngrënë nga pjata ime? Kush ka kafshuar nga buka ime? Kush e ka përdoru pirunin tim? Kush ka pi nga kupa ime? Kush ka fjetur në shtratin tim? Dikush ka qenë i shtrirë në shtratin tim. Edhe në timin. Por kur xhuxhi i 7 ju afrua shtratit të tij, ai pa Borobardhën duke fjetur në të. 7 xhuxhët u mahnitën nga mysafiri i padëshiruar që tani po flinte në shtëpinë e tyre. Xhuxhët e lejuan atë të vazhdonte të flinte në shtrat dhe xhuxhi i 7 fjeti nga një orë në secilin prej shtretërve të xhuxhëve të tjerë. Në mëngjes, Borobardha hapi sytë dhe, kur pa 7 xhuxhët, u friksua shumë. Por xhuxhët ishin bizor. Borobardha,
si erdhe në shtëpinë tonë të vogël? Pastaj Borbarda u tregoi atyre gjithçka. Nëse dëshiron, mund të qëndrosh me ne dhe të na ndihmosh në punët e shtëpisë dhe ju premtojmë se do të keni gjithçka që ju nevojitet. E pranoj me gjithë zemër. Dhe kështu Borbarda qëndroi me xhuxhët, duke u kujdesur për shtëpinë dhe për ta. Ndërkohë, e bindur se ishte sërish femra më e bukur në botë, mbretëresha pyeti pasqyrën magjike. Pasqyrë, më thuhet ti. Kush është më e bukura në këtë mbretëri? Zonja ime, ju jeni e bukur si një ditë me diell, por diku thellë brenda maleve. Borbarda që jeton me 7 xhuxhët është më e bukura nga të gjithë. Mbretëresha kuptoi se Borbarda kishte mbijetuar në pyllin e pafundit. Kështu ajo filloi të kërkonte mënyra të reja për ta hequr qafe. Ajo leu fytyrën e saj në mënyrë që të dukej si një e moshuar dhe u vesh në atë mënyrë që askush të mos e njihte. Krijoi një krëhër të elmuar dhe ndoqi rrugën e gjatë mbi 7 male derisa në fund arriti në derën e shtëpisë së 7 xhuxhëve. Shiten mallra të bukura, shiten. Qëndro aty, grua e moshuar, nuk më lejohet të fus asnjëri në shtëpi. Pora nuk ju lejohet as të shikoni? Mbretëresha e maskuar nxori krërin e helmuar dhe ja tregoi vajzës. Borabardhës i pëlqeu aq shumë krëri sa hapi derën dhe e ftoi plakën në shtëpi. Plaka e joshi vajzën me fjalë dinake. Më lejo të t'i kre flokët që të duken aq të bukura sa që duhet. E jora Borabardha nuk dyshoi për asgjë dhe e la t'ia krihte flokët. Por sapo plaka e futi krërin në flok, helmi filloi ta prek dhe fëmia i gjorë ra në një gjumë të thellë. Tani e gjete fundin tënd, moj e bukura e mbretërisë. Mbretëresha nxitoi në pyll për t'u larguar nga shtëpia dhe ishte jashtëzakonisht e lumtur që plani i saj kishte funksionuar. Por vajza ishte me fat se shpejt erdhi nata dhe që të 7 xhuxhët u kthyen në shtëpi. Sa po pan Borabardhën, ata dyshuan se mbretëresha e kishte planifikuar të gjitha. Ata e pan vajzën me kujdes dhe zbuluan krërin në flokët e saj. Xhuxhët ja hoqën krërin nga flokët dhe Borabardha e mori veten sikur kishte fjetur vetëm për pak kohë. Në mëngjes, xhuxhët e këshilluan Borabardhën të bënte kujdes dhe të mos ja hapte derën askujt, dhe më pas u nisën për në punë. Ndërkohë mbretëresha mbërriti në pallat dhe e ulur para pasqyrës nxitoi ta pyeste. Pasqyrë, më thuaj ti, kush është më e bukura në mbretëri? Zonja ime, ju dëgjova. Ju jeni e bukur si një ditë me diell, por diku thellë brenda maleve. Borbarda që jeton me 7 xhuxhët është më e bukura nga të gjithë. Me të dëgjuar këtë, mbretëresha filloi të dridhej nga inati. Më pas ajo shkoi në një dhomë të vogël dhe bëri një mollë të helmuar. Në pamje të parë, molla ishte e bukur. Gjysma e saj ishte e bardhë si qumshti dhe gjysma tjetër ishte e kuqe dhe helmuese. Kushdo që kafshonte mollën do të binte menjëherë në një gjumë të thellë. Mbretëresha u vesh përsëri si një grua e moshuar dhe ndoqi të njëjtën rrugë mbi 7 malet për të arritur në shtëpinë e 7 xhuxhëve. Ajo trokiti në derë, por Borabardha nxori kokën nga dritarja dhe tha: Nuk mund të lejoj askënd të hy. Xhuxhat më kanë ndaluar. Nuk ka rëndësi, unë do t'i shes mollë diku tjetër, por ndërkohë merr një mollë dhurat nga unë. Nuk do ta marr. Nuk më lejohet. Jo, nuk e dua. Mos ke frikë se mund të helmohesh. Shiko, unë do ta pres mollën në dysh dhe ti mund të marrësh pjesën e kuqe, ndërsa unë tjetrën. Borabardha donte ta kafshonte mollën dhe duke parë plakën të kafshonte nga njëra anë, nxori dorën nga dritarja dhe mori anën e helmuar. Por sa po kafshoi mollën, ajo urzua dhe ra në një gjumë të thellë. Mbretëresha nxitoi të kthehej në pallat dhe kur arriti atje pyeti pasqyrën. Pasqyrë, më thuaj tani, kush është më e bukura në mbretëri? Zonja ime, ju jeni më e bukura nga të gjithë. Vetëm atëherë mbretëresha e keqe ishte vërtet e kënaqur, duke besuar se që nga ai moment askush nuk mund të ishte më e bukur se ajo. Xhuxhët u kthye në shtëpi në mbrëmje dhe gjetën Borabardhën në dysheme. Për 3 ditë, xhuxhët qanë dhe u shqetësuan që nuk kishin qenë në gjendje të mbronin Borabardhën. Xhuxhët, duke parë që faqet e Borabardhës ishin skuqur, vendosën ta çojnë në majë të një mali dhe ta shtrinë në një shkëmbë, në mënyrë që të gjithë ata që kalonin të shihnin bukurinë e saj.
Një prins kaloi aty pranë dhe pa Borbardhën me gjithë bukurinë e saj. Princi ra menjëherë në dashuri me të dhe pyeti Xhuxhët. Më lini ta marr këtë vajzë nga maja e malit dhe në këmbim do ju jap gjithçka që dëshironi. Nuk do t'ju japim atë për të gjithë arin e botës. Atëherë keni mëshirë për mua, që kur pash Borbardhën u dashurova me të dhe nuk mund të lejoj të kaloj një ditë tjetër pa e parë fytyrën e saj. Me të dëgjuar këto fjalë, Xhuxhët vendosën të linin princin që ta merrte Borbardhën në kështjellën e tij. Në një moment të udhëtimit për në shtëpi, një nga shërbëtorët e princit u pengua dhe tronditja bëri që copa e mollës që Borbardha kishte gëlltitur të hiqej nga fyti i saj. Ajo hapi syt, sikur të ishte zgjuar nga një gjumje thellë dhe pyeti e hutuar. O jo, ku jam kështu? Princi ju afrua dhe i tregoi gjithçka që kishte ndodhur. Ti je gjëja më e dashur për mua se çdo gjë tjetër në këtë botë. Dhe nëse pranon të martohesh me mua, ne do të shkojmë menjëherë në oborrin e babait tim. Borbardha pranoi me kënaqësi të bëhej gruaja e tij dhe u nisën së bashku për në oborrin mbretëror. Ata bën një dasëm të madhe ku morën pjesë të ftuar nga e gjithë bota. Ishte e ftuar edhe mbretëresha e keqe. Pasi zgjodhi rrobat e saj më elegante, ajo ju afrua pasqyrës dhe e pyeti. Pasqyrë, më thuaj ti, kush është më e bukura në mbretëri? Zonja ime, ju jeni e bukur si një ditë me diell, por princesha e re është më e bukur nga të gjitha. Kur e dëgjoi këtë, mbretëresha u friksua aq shumë sa nuk dinte çfarë të bënte më pas. Sa po hyri në dhomën e Fronit dhe njohu Borbardhën, ajo ngriu në vend nga frika. Prej asaj dite, mbretëresha u bë gjithnjë e më e vjetër dhe me kalimin e viteve, ajo u bë aq e shëmtuar sa nuk guxonte të shikonte më veten në pasqyrën magjike. Por Borbardha jetoi e lumtur për gjithmonë me princin e ri.